Gjykoj që është një lajm i mirë në kuadrin e një procesi të gjatë, i vështirë për Bashkinë e Shkodrës, por njëkohësisht për të gjitha bashkitë në të gjithë Shqipërinë, për të gjithë kryetarët që janë anëtarë të shoqatës së bashkive të Shqipërisë. Mendoj që ky do të jetë një rrugtim që do duhet të ndjekim deri në fund kur bëhet fjalë për kërkesën tonë për të delegjitimuar procesin farës të 30 qeshorit. Me kërkesën tonë, ne dhe me pranimin nga gjykata kushtetuese, është marrë, është aprovuar kërkesa, por edhe objekti i saj, dhe kjo është ajo që është më rëndësishmja. Ne gjykojmë që sa më shpejt që të mund të bëhet funksionale gjykata kushtetuese, të mund të shqyrtoj në themel të gjithë kërkesën tonë, pikat kryesore, por bazuar sidomos në argumentet tonë, që janë argumenta ligjor, i referohen kushtetutës së Shqipërisë, por njëkohësisht edhe procedurave legjitime, si pas argumentimit që ne kemi bërë në kërkesën tonë, të ndjekura nga institucionet që të duhet të ndjeknin ligjin, të zbatonin ligjin, kushtetutën dhe kodin zgjedhor, dhe kam fjalën këtu për procesin e ndjekur nga trupa që menaxhon zgjedhjet në të rast. Prandaj, mendoj që sa më shpejt që kjo të bëhet e mundur, aq më mirë do të jetë për ne shqiptarët, për të përmbyllur krizën dhe sidomos për të adresuar një ndër çështjet më problematike, më të brishta, më të vështira që ne kemi kaluar në vitin 2019 që lidhet me zgjedhjet e vendore.